Në Peqin ku kërkoi votën për kandidatin socialist Bukur Osmaçi, kryeministri Rama tha se diferenca mes drejtimit të bashkive nga Partia Socialiste dhe kundërshtarëve politik është e madhe. Peshë më tepër i dha Shkodrës, të cilën socialistët nuk e kanë drejtuar asnjëherë. Shembulli më tipik i kësaj është Shkodra, një qytet i bekuar si asnjë tjetër, e në të kohë është bashkia më e pranimshme e Shqipërisë. Është bashkia me pavasërtin më të madhe në Shqipëri. Një bashki ku kazanët e plerave mbushen plot dhe mbulohen nga plerat. Një bashki ku prej kaq e kaq shumë vitesh nuk është bërë asnjë 100 e atyre që janë bërë në bashkitë e tjera të Shqipërisë. Rama tha se më 14 maj në qendrën e votimit nuk shkohet për tifozlik, por për të ardhmen. Shkurt muhabeti. Me datë 14 po shkonin pazar për të marë dhe për të zgjedh kalin më të mirë me tërheq karrocën për 4 vite dash. Si thot populli, kalin nuk shifet nga dhomët, as kandidatët nuk shifet nga boja, po shifet nga fuqia që kanë për të bërë punën. Kal më të mirë se ky nuk keni. Dhe këte duhet a meni shumë seriozisht se ja u thot kryekali i Shqipërisë. Kreu qeverisë përsëriti premtimin për rritjen e rrogës mesatare në 900 euro.